Përshëndetje, jemi këtu në këmbën tonë të të ftuar dhe me Rolinën, mikeshën tonë dietologe, e cila nga java në javë gjithmonë na shton kuriozitetin me temat mbi shëndetin tonë. Rolina, përshëndetje, faleminderit që je këtu. Mirëse u gjeta. Sot kemi vendosur që të kategorizohemi pak nëpërmjet temës që kemi përzgjedhur apo jo. Çfarë dua të them me këtë, për ta bërë me dije për shikuesit? Do të flasim për peshën në lidhje me anën hormonale sipas grup moshave. Kështu që besoj do të specifikohemi mirë për femrat. Dhe për femrat, do merremi me gjinin femërore sot. Kështu që me turat nga radha e kaluar që ndoshta folëm për meshkët, sot do i dedikohemi femrave, por me këtë lloj tematike le të themi më shumë te pjesa hormonale, te to dhe si ndikon pesha e tyre, dhe duke i marrë ato që nga një fëmijëri deri në një mosh edhe më të madhe, dhe për të parë si ndikojnë dhe ku duhet të kemi kujdes gjatë atyre periudhave, dhe shpeshherë aty ndoshta do gjenë dhe veten edhe do gjenë një farë justifikimi që shikojnë kanë një abuzim ndërmjet ushqimit ose një diferenca që bëhet me kalimin e viteve në formën e trupit, qoftë edhe në peshën e trupit. Megjithatë, meshkuj të mos mërziten se neve në emisionet të tjera do t'i kushtojmë vëmendje dhe atyre, po sot vendosëm të merremi me gjinin femërore, po. Unë sot janë dy hormonet kryesore femërore të cilat do të fliten dhe paka shumë kanë një rol shumë të rëndësishëm edhe në peshë, edhe në pjesën e formimit të trupit femëror. Janë hormonet siç është estrogeni dhe progesteroni. Përveç se faktit që kanë një funksion përsa i përket zhvillimit të organeve gjinitale dhe të riprodhimit, kanë dhe funksione të ndryshme siç mund të jetë sistemi kardiovaskular, i cili është shumë i rëndësishëm dhe që ndikohet mjaft nga sistemi hormonal femëror, ose mund të vëmë re që femrat kanë një predispozicion shumë më të ulët për probleme kardiovaskulare deri në fazën e menopauzës. Pas menopauzës kemi një risk po të njëjtë siç janë dhe të meshkujt. Këtë rol e kanë shumë të rëndësishëm në këtë rast edhe hormonet. Pra, hormonet kanë përgjegjësinë e tyre për këtë pjesë. Po. Gjithashtu ka një rëndësi shumë të madhe edhe për skeletin kockor. Pasi edhe menopauza lidhet shumë me osteoporozën, që është një, mund të themi, një sëmundje kronike e cila lidhet shumë, një përqindje shumë të lartë tek femrat, edhe pse tashmë ka filluar dhe është rritur kjo probabilitet edhe të meshkujt. Në fakt, osteoporoza është një patologji e cila më tepër shpike dobët për femrat dhe i paraprijet, fillon ndoshta në një moshë më të hershme nëse kupton dhe në menopauzë pam na. Studimet e fundit e Neida tregojnë që edhe meshkujt po fillojnë dhe po rritet numri e problemeve me osteoporozën. Hormonet në këtë rast kanë atë vetim pasi femra pas menopauzës zakonisht humbet atë mbrojtjen nga hormonet përsa i përket dencisë të kockave. Kështu që shumë e rëndësishme se ato hormone ishin ato që mbronin kalciumi që ishte nga skeleti kockor të kalonte ndërmjet gjakut. Dhe shumë e rëndësishme që gratë pas menopauzës të konsumojnë produkte që përmbajnë kalcium, siç mund të jetë qumshi edhe ndoshta një përthithje më e mirë e kalciumit të tij, do të ishte në darkë, një gotë qumësh në darkë për të gjitha gratë që janë pas menopauzës, do të ishte shumë e mirë sepse ndihmon që të kemi një nivel të kalciumit në gjakun ton dhe nuk lejon që trupi jon tashmë ka një predispozit shumë më të madhe për të marrë kalciumin nga skeleti kockor për ta kaluar në qarkullimin e gjakut që duhet të jetë. Gjithashtu është shumë e rëndësishme edhe për peshën, si që thamë dhe më parë, dhe të cilën ne do të flasim sot. Hormonet, këto të dyja që përmendëm kryesisht, sigurisht janë dhe të tjera, dhe progesteroni, estrogenit kanë një veti, estrogenit më të themi janë aleatët më të mirë të femrës, pra se ndikojnë që ullin një neurohormon, e cila është e lidhë drejt për drejt me ndjesin e uris ton. Pra nga momenti që ne kemi një nivel estrogenve të larta në trupin ton, atëre kemi dhe një ullit të uris, por një kosisht ka një ndikim shumë të let në mbajtin e kriprave në trupin ton dhe në mbajtin e likideve në trupin ton. Dhe një pjesë tjetër që ka një rol shumë të rëndësishëm, është që estrogenit janë ato që lidhen drejt për drejt me shumimin e qelizave dhjamore, të cilat janë ato që qelizat dhjamore që vijnë në pjesën e periferisë, pra e pjesën e vitheve, dhe janë ato që formojnë atë trupin në formë dardhe që zakonisht theksohet më shumë tek femrat. Dhe kur themi dardhe, do të thonë bie që është më e zhvilluar pjesa abdominale dhe po, që kemi një perimetër të ngushtë te pjesa abdominale dhe që kemi ke perimetri e viteve një gjerësim më të madhe. Derisa ke meshkujt kemi atë formën e mollës që mund të themi, më shumë bark më tepër. Kemi një pjesë abdominale, pra perimetri i belit është shumë më i madh se pjesa e elegenit poshtë. Kjo është diferencimi dhe po të themi këtë rast, estrogenet janë ato që ndikojnë përsa i përket formimit ose depozitimit të masës dhjamore në pjesën e perimetrit poshtë.
gjersa, përsa i përket progesteronit, janë ato, është një hormon e cila ndikon me rritjen e uris, me rritjen e përmbajtjeve të lëngjeve në trupin tonë, dhe në bën pra të shtojmë pak më shumë peshë. Dhe kjo gjë vije të re, kryesisht në fazën e parës të një femër të vitë cikli menstrual, që mund të ndjej një uri shumë më të madhe, vije të re për hir të progesteronit. Unë do dojtë përmëndja pak tre pjesë kryesore të jetës të femërore, të cilën ndikohet shumë... E kemi grupuar në tre grupë, po, është pubertiteti, që kemi një formim, dhe aty është shumë e rëndësishme për të parë si duhet të ushqehet një vajzë, cila trupi saj ka një prodhim hormonal, ndoshta jo në një nivel të zakonshëm, pra fazën e pubertetit, pasi shfillohet, kemi fazën e shtatë zanisë, ne kemi tabelën burtace, ku mund të shohim, dhe disa, ja, e shohim në ekran, dhe ndërkohë që e shpjegojmë. Shumë mirë. Atëherë, përsa i përket pubertetit, kemi një organizëm i cili është në zhvillim. Kemi një organizëm i cili ka nevojë për një kalorazh të mjaftueshëm dhe ka njëkohësisht një aktivitet më të lartë. Pavarësisht se ka filluar dhe ulja e aktiviteti fizik është edhe te fëmijët. Tashmë do të ishte një gjë që të rekomandojmë sa më shumë aktivitet fizik në atë moshë. Estrogenit janë ato tashmi që fillojnë dhe formojnë në trupin e një vajze, atë, si që thamë, formën e trupin në formë dardhe, pra që fillojnë dhe kemi një shtim mas dhjamore më shumë të pjesa e vitheve. Dhe ajo është pregatitën paka shumë dhe ardhjën e cikli menstrual për e të parë në një vajzë të voglë. Shumë e rëndësishme që mos bëjmë dieta drastike gjatë moshe, sepse shumë e rëndësishme trupi një femre ka një përqindje diku ke 12 me 13% mas dhjamore më shumë se të meshkujt. Përqindja dhjamore është shumë e rëndësishme sepse është vetë natyra e femrës që duhet të ketë një përqindje më të lartë se të meshkujt dhe është ajo që ndikon edhe në ardhin e ciklit menstrual. Prandaj është shumë e rëndësishme që të kemi një ushqim të shëndetshëm dhe një zhvillim edhe shtim peshe brenda normalitetit. Pra të mos trëmbemi në këtë moshë duke bërë ndërhyrje artificiale me dieta drastike. Jo, është shumë e rëndësishme dhe ka një efekt, përveç se pjesës në që fëse në bëjmë një dietë drastike gjatë asaj moshe, përveç pjesës që mund të ndikojmë negativisht përsa i përket ardhjes të ciklit menstrual të një gocë të vogël, mund të ndikojmë dhe në problemet çrregullime psikologjike, si që mund të jetë bulimia ose anoreksia, dhe shumë herë vije drejt që mosha e kësaj periude është ajo që ndikon shumë herë për shfaqje të anoreksis ose të bulimis. Në fakt, ta sqarojmë, anoreksia bëhet fjala për mos ngrënie, ndërsa bulimia janë ato fazat që ne fillojmë të ham shumë më shumë ushqim dhe nxjerrim pastaj. Po, nëse ka dhe faza të ndërmjet me të cilat mund të jetë ndërfurur. Jo, shpjegova me fjalë të thjeshta ndoshta për ta kuptuar. Por nëse duhet të ndajmë në dy kategori janë ato aty. Pasaj, përsa i përket shtatë zanisë, është një periudhë tjetër kohore e një femre e cila mund të ndikojë në një shtim peshë dhe që duhet të kemi kujdes. Sigurisht që na duhet një shtim peshe, nuk duhet të kemi atë frikën. Po, ja shohim dhe tabelën për katë, sigurisht. Po, unë kam nënvizuar përsa i përket varietetit të peshes të cilët duhet të shtojmë me peshen që fillojmë një shtatë zani. Po. Një shtatë zani e cila fillon me një nën peshe, ose që kemi një peshe, një nën që është ere dhe ndosha nuk është një, si shumë mund tjetë nën 18 vjeç, edhe pse nuk është mirë do t'ishtë të përmëndë që këto rase duhet kemi shumë kujdesur shërën e një nën e të re, do t'ishtë e mirë që të shojmë nga 11 deri në 18 kg, sigurisht që mund të jetë edhe më shumë, po flasim një limit mesatar. Përsa i përket një peshe normale, fillojmë nga 11 me 16 kg peshë që duhet të shtojmë. Mbi shtatë zanin. Mbi shtatë zanin, sigurisht. Nëse jemi në një peshë mbi peshë, pra jemi pak problematike përsa i përket peshës tonët, por jo në gradën e obezitetit aq shumë, duhet të kemi kujdes dhe të shtojmë diku nga 7 deri në 11 kg. Gjatë 9 muajve, bëtë gjatë 9 muajve, sigurisht. Do të flasim dhe më tej sa e rëndësishme është ajo pjesa edhe kur i shtojmë ne ato kilogram. 6 me 10 kg nëse ne fillojmë një shtatë zani dhe jemi në gradën e obezitetit, pra një nën që është shumë e shëndoshë dhe është shtatë zani, duhet të ketë shumë kujdes, sepse nuk është vetëm për peshën, anën estetike ose shëndetin vetë të nënës, është edhe për shëndetin e fëmijës. Pra janë të lidhura, sigurisht. Janë të lidhura të gjitha. Është shumë e rëndësishme të kemi kujdes tremujorin e parë që shtojmë peshë, sepse tremujorin e parë që bëhet ky shtimi peshës është peshë e cila i përket më shumë peshës të nënës dhe është peshë dhjamore e cila është shumë më e vështirë për ta larguar pas lindjes. Dhe
pesha që vjon tremujorshin e fundit, kryesisht është pesha që i përket më shumë embrionit Fëmijës, dhe kemi dhe një shtim shumë të lartë në likide gjatë asaj periude, pasi niveli i progesteronit dhe estrogenave, siç tham, ka një ndikim në shtim në ujë dhe në kripra, ato janë një pjesë të madhe të peshës që ka ajo nëna, është në lëngjet e veta të cilat do largohet. Tani faktorët që ndikojnë zakonisht për të shtuar ose për të patur probleme me peshën pas shtatzanisë janë zakonisht lindjet e para, pra shtatzanit e para ndikohet të kemi një shtim shumë më të madh se lindja e dytë dhe është shumë e rëndësishme të kemi moshat e reja zakonisht gjithashtu kanë edhe një shtim shumë më të madh në peshë dhe dietat të cilat mbahen gjatë periudhës të shtatzanisë të mos jenë shumë proteinike, pra të kenë një sasi proteinash brenda normës dhe mos jenë dieta shumë proteinike. Sigurisht që ndikojnë edhe nga faktorë të tjerë siç mund të jetë aktiviteti fizik që mund të kemi, sigurisht që mund të lejohet aktiviteti fizik sepse në fakt duhet ta sqarojmë edhe këtë pjesë, shpeshherë shtatzania nuk kuptohet si një jetë sedentare më e tepruar se sa ajo jetës normale, ndërkohë që s'duhet të jetë kështu apo jo. Në një shtazani normale që mund të themi nuk ka problem, një shtazani fiziologjike lejohen lejohet aktiviteti fizik, por duke u konsultuar me një instruktor pa bër ushtrime të cilat do ndikojnë dhe do rrezikojnë jetën e embrionit. Atë gjë që do të thoja sigurisht është që duhet të kemi parasysh që pas çdo lindje mund të themi kemi një shtim mbetet një peshë mesatarisht me 1 me 2 kg çdo lindje mund të themi për një femër. Gjithashtu, një pjesë që është shumë e rëndësishme për të përmendur janë disa raste femrash të cilat mund të jenë shumë më shumë të stresuara ose gra të cilat pinin duhan më parë dhe gjatë shtatzanisë nuk pinë, ndoshta bëjnë më nervoze dhe arrin dhe konsumojnë shumë më shumë ushqim. E reflektojnë. Gjithashtu një shtatzani e cila kalon 20 kg-shin dhe lart ka një ka një tendencë për të rrezikuar dhe për të qenë obeze në gradë edhe pas lindjes. Pra shumë e vështirë që tërë ato kilogram të hiqen. Dhe nëse pas shtatzanisë nuk kemi mundësinë për të dhënë gjite, fëmia është shumë e rëndësishme që duhet kemi edhe më shumë kujdes për sa i përket peshës të femrës, sepse zakonisht laktacioni ndikon që të ndihmon femrën për të rënë në peshë njëkohësisht, përveç pjesës pozitive që është për embrionin dhe për nënën, mund të themi që mund të konsiderohet sikur kemi një aktivitet fizik të përditshëm në palestër rreth 1 ore. Pra mund të kuptojmë sa shumë konsumon nëna dhe atëherë është periudha e cilën duhet të ketë shumë kujdes me ushqimin e saj, edhe të ketë një nivel edhe më shumë se ç'mund të hajë gjatë tremujorit të parë të shtatzanisë. Sigurisht që çdo gjë shoqërohet në kontrollin e ginekologut edhe nën analizat përkatëse, sepse shtatzanik nuk ngjajnë, për atë që ka nevojë një grua, nuk ka nevojë një grua tjetër. Sigurisht, sigurisht, qoftë edhe me elementet që mund të jetë PEM plus, siç mund të jenë vitamina ose kripra të ndryshme që mund të jepen gjatë shtatzanis ose probleme me hekurin që shpeshherë janë shumë të kalojnë pak në anemi ndoshta ose po janë gjithsesi unë po flas në një vit të përgjithshme për sa i përket patjetër është shtazani normale për sa i përket shtazanisë është shumë e rëndësishme laktacioni dhe si të menaxhojë një femër pas lindjes peshën e saj, pra është shumë e rëndësishme në këtë pjesë që nëse nuk jep gji të ketë një kujdes për sa i përket rënjes në peshë dhe një dietë e cila mund të vihet edhe nëse jemi duke dhënë gji, sigurisht mund të bëjmë dietë, por nuk kemi si qëllim një rënje shumë më të madhe, por kemi një rënje që mund të jetë 1 kg deri në 2 kg maksimalisht në ditë dhe nëse kemi dhe aktivitet fizik mund të kemi maksimumin e kësaj peshe që përmendëm. Rolina shoh që është shfaqur në fakt dhe tabela bashkë me fotografinë që na çon në fazën e tretë të jetës së gruas, pra në periudhën e pasmenopauzës, ku besoj ka problematika të tjera apo jo. Dhe aty kemi uljen e këtyre hormoneve, pra uljen e estrogjenëve dhe uljen e progesteronëve që mund të ndikojë sigurisht ulje e estrogjenëve mund të ndikojë një rritje të urisë, por nuk është i vetmi faktor që mund të kemi një shtim përsa i përket uris ton, por është edhe ana psikologjike që shpesher lidhet, ndikon, ajo mërzitja, shpesher i bën ato më të stresuara dhe që të gjendë ndoshta në thonjë dhe një ngushëllim të ushqimi. Është ulje aktivitetit fizik që kemi gjatë asaj periudhës, zakonisht qoftë angazhimet, qoftë ana jon fizike na ulet pjesën e aktivitetit fizik të përditshëm, por është edhe metabolizmi që vetvetiu me kalimin e viteve ulet. Kemi një ulje të metabolizmit çdo 10 pas moshës 45 vjeçare, kemi një ulje të metabolizmit diku ke 5% çdo 10 vjet. Pra, do të themi, nëse kemi një metabolizëm 1300-1400 kalori, mund të kalojmë pas moshës 55 vjeçare është ulur diku ke 55%. Që mund të thotë
jo më fal 55, 5%. 5%. Që mund të thotë që mund të kemi një ulje të 170-80 kalori dhe që do të jetë ndjeshme pasi duke ulur të aktivitetin fizik, duke ulur edhe pjesën, edhe duke rritur rastin e urisë, që mund të kemi nevojë për të konsumuar më shumë ushqim, mund të kemi një ndikim për sa i përket shtimit në peshë. Po. Mesatarisht vjet re që kemi një shtim peshë diku ke 500 gram çdo vit pas menopauzës. Pra më thënë gjysmë kilogram çdo vit dhe është shumë e rëndësishme që asaj periudhe që ne mos lejojmë të shtojmë peshë edhe mjafton kur ne mbajmë një peshë konstante, është një farë e curie për asaj. Gjithashtu ndihet një ndikim për sa i përket konstruksionit të trupit. Po. Pasi vjet re që tashmë nuk ekziston më, jo se kemi një shtim të masës diamore të pjesa abdominale. Pra, ose mund të vëmë re një ndikim në dobësimin e krave dhe të këmbët dhe një shtim të masës diamore të pjesa e barkut. Po, kështu që është moment që duhet të kemi kujdes, po. Po. Është kuptimisht çfarë këshillohet Rolina që të jenë në fazën e duhur gratë në këtë periudhë. Pra, përsa i përket pubertetit është shumë e rëndësishme të ushqemi mirë, të kemi aktivitet fizik dhe të mos bëjmë dieta drastike përveç se rasteve që kemi obezitet shumë të lartë. Përsa i përket shtatzanisë, gjatë periudhës shtatzanisë, një femër duhet të jetë shumë e kujdesshme në peshën në të cilën fillon ajo një shtatzani, por edhe përsa i përket peshës që do të marrë gjatë shtatzanisë, dhe shumë e rëndësishme që të fillojë një plan ushqimor të shëndetshëm dhe nuk po e them dietë, pas lindjes, qoftë jep gjithë, qoftë nuk jep gjithë. Pra të organizohet më mirë. Nëse ajo ka shtuar shumë peshë. Dhe përsa i përket pjesës të tretë, pra për gratë që janë pas menopauzës, shumë e rëndësishme të kenë aktivitet fizik, një aktivitet fizik të lehtë i cili do të ndihmojë qoftë për anën shëndetësore dhe problemet që mund të kemi të asaj moshe, por edhe në ruajtjen e masës muskulare dhe në ruajtjen e masës saj diamore konstante dhe në uljen e masës diamore kryesisht e pjesë abdominale, pasi ty kemi tendencë të shtojmë gjithmonë dhe ajo masa diamore të pjesë e barkut e bën edhe më të rezikshme anën shëndetësore. Mirë, besoj kemi ndihmuar shumë gjinin femërore sot. I kemi dhënë një drejtim, ndoshta edhe në një fokus që nuk e kishin menduar, se në fakt sa që mendojmë për peshën, gjithmonë mendojmë që është përgjegjës vetëm ushqimi, po nuk e dim që lidhet në shumë momente të tjera. Po, ndërkohë nuk duhet të hedhim fajin gjithmonë që ne femrat kemi hormonet që gjithmonë na ndikojnë në shtimin e peshës ose të urisë, sepse kjo është natyra e femrës dhe duhet të kemi shumë kujdes dhe ta pranojmë atë dhe të përballemi me ato situata të vështira gjatë periudhës kohore të jetës tonë. Rolina, shumë faleminderit, unë të pres përsëri sepse ne gjithmonë kemi takime ku temat ndryshojnë dhe ndihma për teleshikuesin shtohet. Unë faleminderit dhe uroj punë të mbar. Mirë se mi dhe unë ju falenderoj për vëmendjen, do të jemi përsëri bashkë në të tjera hapësira këtu në Vile 24.